U nazë qytetit të Korçës në pjesën më të madhe të saj, është kthyer në një shqetësim jo vetëm për drejtuesit e mjeteve, por edhe për qytetarët që kanë banesat në të dy anët e saj. Në këtë vend këtu, vetëm pak ditë më parë një 55 vjeçar ka humbur jetën, duke kaluar në një rika i Unazës së qytetit të Korçës në krahun tjetër. Pak më poshtë, dy gra, duke kaluar në një rika në krahun tjetër të këtij aksit rrugor, kanë humbur jetën. Që nga dërtimi i kësaj unaze rreth 3 vjet më parë, në këtë aks rrugor kanë humbur jetën 8 persona, pasi segmentit i mungojnë elementet që disiplinojnë trafikun, përfshi këtu semaforët, sinjalistikën dhe ndriçimin. Kjo është arsyeja që banorët ndihen friksuar sa herë kalojnë nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Tu kanë mbetur pa kemë, kanë mbetur pa kanë vdekur, kanë humbur jetën. Shumë aksidente, ne kemi frikë të lënë fëmijët të kalojmë. Domos ne të moshuarit edhe nuk para dëgjojmë edhe se dimi mirë krahun, nuk u. Këtu duhet një rrumullak të këtu në mes. Ku të kalojmë? Nësë kemi rrugë tjetër përveç këtu. Nisur nga numri aksidenteve, sektori i qarkullimit rrugor në Korçë i ka kërkuar bashkisë vendosjen e sinjalistikës në këto kryqëzime, pasi në këto kushte edhe për rrugorët është i pamundur disiplinimi i trafikut në pjesën më të madhe të Unazës. Ndërkohë e kontaktuar nga Vision Plus, Benila Terova, një kryetare e bashkisë së Korçës, ka bërë me dije se shumë shpejt në kryqëzimin tek rruga e Kolonjës do të vendoset një rreth rrotullim që do të lehtësojë trafikun. Sipas saj, mungesa e ndriçimit vjen për shkak të vjedhjeve që i bëjnë kabllove elektrike. Por bashkia nuk ka marrë ende në dorëzim segmentin e Unazës, pasi firmat që kanë kryer punimet nuk kanë mbyllur procedurat ligjore me bashkinë.